Lala tek Viz Martinaj, që është një nga ato personazhe që padyshim ka kuriozitet, çfarë dihet për fatin e tij. Ne kemi diskutuar shpesh në këtë studio me ekspert, avokat, me gazetar për të kuptuar se edhe të gjithë të kanë thënë që kanë informacion për fatin, edhe të gjithë mendojnë se e din çdo gjë. Lala, edhe në fakt më shpesh që është është një histori që në fakt intrigon sepse do bëhen 2 vite nga koha e zhdukjes së tij dhe ende një gjurmë. Nuk dihet nëse është apo do kosh kishte edhe polumbaret në Vlorë që kërkonin për të. Në fakt ishin në Himar, por megjithatë, meqense kam dëshmitare edhe padashi isha aty nuk kurse na rrëfe na rrëfe të lutem jemi gjithë tu informoj aq pak informacion sa mund të jetë në ish ministri gusht të 2022-shit kanë qenë me pushime vjetore kur jam telefonuar që kishte një kallëzim nga familjarët e Ervis Martinaj për zhdukjen e tij me thënë drejtën nuk e kam besuar burimin dhe i thash që këtë lajm nuk e bëj pasi unë takova në fushë kuqe sepse nuk më rezultoni besueshëm. Megjithatë, gjatë qëndrimit tim në fushë kuqe, kam vënë re forcat shumëta të policisë dhe forcat shumëta të RNE-s. Një burim i besuar më tha, po, unë do të garantoj, thot, të dhëna dhe do të garantoj kallëzimin dhe disa aspekte të dosjes. Më pas, më siguroi edhe videon, ku Ervis Martinaj shfaqej për herë të fundit, edhe me punonjësin e forcës posaçme operacionale, Dhe ku ka qenë vendi ku Viz Martinaj ishte faqe për të fundit në videon që ke parë? Në videon që kam publikuar unë ka qenë në Durrës, por në fakt nuk është video e fundit. Momenti i fundit. Që qëndrimi i fundit ka qenë Vlorë apo jo? Jo, ja po ju a shpjegoj, se ka pas shumë kakofoni në lidhje me këtë ngjarje. Video që unë kam shfaqur ka qenë 2 ose 3 ditë para ngjarjes. Do të thënë, ka shkuar në një hotel luksoz në Durrës, ka qëndruar atje vetë nesërmë në shtmarr, 3 ditë para ngjarjes, është marr nga Oficeri i forcës së posaçme operacionale jeton Lam, i cili ka përfunduar tashmë burgun dhe është dërguar diku në afërsi të Vorës. Të nesërmen është shfaqur një video pas një qendre tregtare tek Zogu i Zi. Ka dalë nga ai moment dhe është nisur në drejtim të Fushkuqes, ka lënë automjetin në një karburant në rrugën e kombit dhe ai është momenti i fundit ku shfaqet zyrtarisht. Dhe unë e kam publikuar dhe foton e makinës, por nuk kam patur video të momentit që ai del. Automjeti është gjetur i hapur dhe nga ai moment nuk shfaqet. Sigurisht, si çdo gazetar, mbaj mend edhe koleg kur unë e kam publikuar lajmin, filluan të thoshin ja se ky është një fake e tjerë me radhë, pra një fake news. E vërteta tregoi që u bë çështja më e rëndësishme për gjatë 2022-shit, 2023-shit, patjetër, edhe unë jam duke hetuar edhe sot dhe vazhdon, me durime po. Dhe mundësira. Po sepse edhe shumë deklarata të politikës janë përfshirë në këtë ngjarje, çka kanë ngjatur edhe interes. Pra, përndryshe nga çfarë është raportuar nga shumë burime mediatike, me sa na shpjegove Lala, gjurmët e fundit të Viz Martinaj kanë qenë në rrugën e kombit apo jo? Po, aty është lënë automjeti. Dhe jo në Vlorë siç është pretenduar. Jo, më pas po them që shfaqet më pas, dyshohet të ke shkuar drejt qytetit të Durrësit dhe në drejtim të Vlorës. Po çfarë ka ndodhur? Nga momenti kur është lënë makina, çfarë pretendohet të ketë ndodhur? Ka shkuar me është telefonuar nga një besuar i tij. Është pengmarr, është arrestuar. Është telefonuar nga një besuar i tij, i cili në ligjërat të drejtë ka thënë që un kam autorin e vrasjes së Brilantit, pra të masakrës së tmerrshme tek mbikalimi i Fushkrujës ku vra Brilant Martinaj bashkë me Dikler Vatan dhe Besmir Hoxhën. Dhe kemi këtu, pra e kemi në peng. Kjo ka qenë telefonata që e ka nxjerrë Ervis Martinaj dhe nga ai moment ai është sipas meje është rrëmbyer. Është rrëmbyer. Sipas meje është rrëmbyer. Pra ka qenë kurthi, telefonata ka qenë kurthi. Telefonata ka qenë kurthi dhe ka qenë nga një grup shumë i njohur, pra nga një personazh, një grup i shumë të njohur në zonën e Durrësit. Është ushtruar kontroll tek pjesëtarët e fisit ose grupit kriminal Avdylaj. Ja, pas kam harruar një emër, Astrid Avdylaj, sepse më pas kemi edhe grupet tjera, si që është grupi i Troplinve, që është Fatmir Troplini, ideali i Gjevdet Troplini që njëtë si poja, është grupi Elson Reqit për përplasjet e mirditës, është grupi Shijakut që është grupi i Avdylajve. Ka patu një informacion, se mund të ishte, të më dhe në historia ka qënë e tilë, ka patu një informacion nga një polumbar, i cili pretendonte që kishte filmuar një trup të pajet brënda në det, në Potan. Kjo ka qënë arsyeja pse janë kryer kontrole dhe ka patur kërkim nga polumbarët. Nuk ka rezultuar në fund fare. Nuk dihet për cilat arsye, por që policia ka patur këtë informacion. Ka patur po ashtu një informacion tjetër që Ervis Martinaj mund të ishte vrar edhe varrosur në afërsi të një liçeni
artificial diku në zonën e Durrësit, edhe ato të dhëna nuk kanë dhënë rezultat deri më tani. Personalisht kam qenë dyshuese, sepse duke qenë një personazh që kishte ngarkesa kriminale, kam qenë dyshuese për një kohë shumë të gjatë se mund ta kishte inskenuar ngjarjen. Pra kam qenë e ndarë në gjysëm 50% mendoja që mund ta kishte inskenuar. Sot shkoj drejt idesë që Ervis Martinaj është rrëmbyer dhe vrarë, dhe këtë e them për disa arsye. Së pari, sepse pati një revansh të frikshëm ndaj grupit të tij kriminal dhe mendoj që nuk ka qenë një grup i vetëm, ai kishte përplasje, ju thash, me klanin Duka, kishte përplasje me Endrit Doklen, kishte përplasje pra me shumë vetëm kundër personazhe të botës së krimit, kishte përplasje të forta me Ervin Matën, i cili është aktualisht në kërkim ndërkombëtar, pra duke patur një sër përplasjesh, kishte përplasje me Fatmir Hyseni, po, që unë ju shpjegova, një personazh shumë kontroverz, domethënë duke patur gjithë të përplasje me doqët, pra kishte shumë përplasje se duhet të filloj të tregoj gjithë historikë. Që nuk po, e kanë kursyer, pra. Kam një goreshtë shumë të madhe në lidhje me kontrolet e rrëpasëshme që bëhen në banesën e tij gjatë kësaj periudhe ku ai recitonisht dukur, me çfarë qëllim, me çfarë kërkojnë autoritete, drejtësia, çfarë kërkon akoma? Shkatrimin e grupit të tij kriminal. Sepse thash, unë kam dyshime tashmë që Ervis Martinaj është rrëmbyer dhe vrarë, kanë dyshime, duhet ta thot prokuroria, nuk jam prokuror, dhe duhet ta vendos gjykata një gjë të tillë, por grupi i tij funksionon. Ka ndodhur shumë ngjarje të tjera të rënda, të cilat dyshohen që mund të jenë kryer nga grupi i tij kriminal, ato të cilët kanë mbetur më pas. Dhe duhet kuptoni një gjë, ka një ndër vrasësit më të rrezikshëm me pagesë ka patur pjesë grupit, Esmerald Haton ose Elio Haton. Është një personazh i cili unë mendoj që mund të jetë para syve tanë, dhe ne nuk... është i lirë. Nuk kur them është i lirë, është një fantazëm në një farë mënyre, njëri i cili është gjithandej, sa nuk e imagjinon dot se çfarë është i aftë të bëjë ai. Kështu që në këtë kuptim, kontrollet kishin të bënin me shpresën për gjetur shuma monetare, për të gjetur armë sofistikuara. Keni parasysh që Ervis Martinaj ka patur raportet policisë të cilat thoshin që është ruajtur nga kundështarët dhe vëzhguar dhe me dronë në distancë. Dhe më thënë, kishte aq shumë arsye për shkuar atje dhe për të kontroluar. Pastaj, duhet keni parasysh dhe një gjë, që Ervis Martinaj ishte ndryshe nga shumë të tjerë që vinin nga krimi dhe u bën biznesmen. Në fakt, Ervis Martinaj erdhi nga fakulteti, ishte krejt të ndryshme, pra kishte një eksperiencë krejt të ndryshme, me një baba të shkolluar, me një nënë të shkolluar, vetë vinte nga auditoret e universitetit. Pa kinë qeshur në profilin e dritandajtit, ë? Jo, ka bërë shumë tepër, kam përshtypjen thuajse në përfundim ka lënë se dritandajti sa e pati nisur fakultetin, po duke nisur rezultate që vitin e bëra, por ky vinte një background tjetër, ishte në një nga universitetet më të mira në Itali. Ishte babai i 4 fëmijëve, pra kishte një profil krejt tjetër dhe domethënë mënyra se si hyrin krim të organizuar po krijoi shumë armiqësi. Dhe për këtë arsye, nisur nga fakti që familja e tij është tërsisht e shkatruar, nisur nga fakti që nuk ka pasur asnjë lëvizje të llogarive të tij bankare, nisur nga fakti që shumë të dhëna nuk po japin rezultat, sot më bëjnë dyshoj që ai është rrëmbyer dhe vrarë. Absolutisht nuk uroj që askush të vritet edhe nëse ka kryer diçka, ka bërë një krim të ndëshkohet nga drejtësia, por drejt kësaj piste po shkoj. A kanë autoritetet shqiptare ndjesa Andri, dieni për fundin e Ervis Martinajt? Unë mendoj që po. Pavarësisht se nuk e pranojnë. Por që ti thuash publikut dhe të ngresh akuzë do duhet të kesh trupin. Nëse nuk ka trup, nuk ka krim. Ju e dini se sa e vështirë është rasti janë prengës. Dëgjoni, janë gjykuar fort Elona kur un kam nxjerr pamjet filmike të janë prengës kur ishte i pajet në Golden Resort. Ishte urdhëruar sipas prokurorisë vrasja nga dy personazhe problematik, Dritan Rexhepi, dhe zbesoj se ka nevojë të flas më shumë për të, se besoj shqiptarët e din kush është, dhe Gentian Doçi Funiçi. Po ashtu, pronari i resortit ishte Altin Hajri. Dhe ideja ishte që unë i kam nxjerr ato pamje për t'i dëshmuar opinionit publik se për fat të keq janë prenga nuk jeton më. Ishte mbajtur orë të tëra në atë garazh në një mënyrë të tmerrshme, duke ja përdhosur kufomën, duke e mbështjer në plasmas në një mënyrë makabre, dhe kriminalët pretendonin se nuk është vrarë dhe nuk kishin asnjë DNA. Dhe pas asaj ngjarje, unë kam vajtur në shtëpinë e janë prengës dhe kam gjetur të shoqen në një gjendje tmerrsisht të rëndë.
një grua e cila edhe sot që më telefonon nga një vend që unë s'do ta rrëfej kurrë ku ajo është, sepse është larguar e ka braktisur përfundimisht Shqipërinë pas dramës që përjetoi, e cila më tha, "Të lutem më thuaj vetëm një fjali. Mund të mendoj që Jani është gjallë. Në fakt unë e dija të vërtetën, ai nuk jetonte më." Dhe më ka dhënë një intervistë të shkurtër, jo me kamera, por një intervistë për një bursë që unë kam bërë, dhe unë e kam mbyllur shkrimin me këtë fjali, që Maria e qante Janin gjysmën e ditës për të vdekur, e gjysmën tjetër të ditës shpresonte sa ai do të ishte, gjallë. Por i nxorra ato video, duke qenë ndërgjeshme që do të kisha një presion shumë të fortë nga opinioni publik, duke qenë ndërgjeshme se të gjithë këta moralistët e Facebookut do ngriheshin dhe të më thoshin apo pseudo ekspertët se pse nxorra unë trupin e pajet të një burri, por në fakt e bëra për një arsye shumë madhore. Për t'u mbyllur gojën kriminalëve të cilët e vran babain e tre fëmijëve të pafajshëm, se ai ishte i vrarë dhe jo siç pretendonin ata se nuk kishin dieni. Dhe sot për fat keq nuk kam asnjë dyshim që Jan Prenga është vrarë, por duhet që autoritetet ta gjejnë trupin, qoftë edhe për qetësinë e shpirtit të tij, por edhe të familjes. Por të kthyer tek Ervis Martinaj, që autoritetet ta thonë që të ngrejë një akuzë për vrasje do duhet të gjejnë trupin, gjë që është shumë e vështirë, por ama di nga ana tjetër që Spaku ka një dosje që e ka tërhequr shumë kohë përpara se sa të diskutohej për të penduar e të tjera me radhë, aty ku është një telefon i cili sipas meje dhe informacione që un kam, ka të dhëna për fatin e Ervis Martinaj. Koha mbase do m'jap të drejtë, mbase ai telefon s'do t'japi rezultatet e duhura dhe të pritshme, por ka një shpresë që dhe kam bindje që autoritetet e dinë vërtetën. Ndërkohë do të shkojmë tek një tjetër ngjarje, kemi Lala vetë dorëzimin e ish drejtorit të policisë së Leshës, Mitrit. Ndërkohë çfarë ndodhi? Që prej majit në arrati, çfarë e bëri që të vetë dorëzohej? Energert Mitri është shpallur në kërkim në operacionin e parafundit të Spakut, aty ku u shpall në kërkim edhe gjithë kjo moria emrave që unë përmend, Arben Doka, Durim Bami, Fatmir Troplini, Avdylajt, Reqt e tjerë me radhë. Dhe ishte në mesin e katër zyrtarëve të policisë, i cili u shpall në kërkim për disa akuza, e para për në ndyshimet se kishte lejuar lojrat e fatit të biznesmenit Plumb Gjoka, si pas Spakut kishte patur informacion për kultivimin e kanabise dhe nuk kishte reaguar, mendoj që një zyrtar policie nuk mund të qëndrojë në arrati. Ky është qëndrimi im personal. Cilat janë shkaqet, arsyet, rrethanat, cilat e kanë detyruar ose bindur më në fund të Energert të Mitrin që të vendorzohet, unë këtë nuk jam në gjendje ta them. Por një zyrtar i shtetit ka disa benefite dhe në momentin që dyshohet një vepër penale, sigurisht që duhet të përballet me pasoja. Dhe unë mendoj që Energert Mitri, i cili si çdo personazh që kanë përmendur, prezumohet i pafajshëm derisa gjykata të provojë të kundërtën, nëse është i papërfshirë, ka të gjithë mundësinë sot të ta shpjegojë përpara drejtësisë se në kënd vështrimin tim është jo e pranueshme dhe jo etike dhe jo morale që një zyrtar policie në postin e drejtorit të qëndrojë në arrati. Besoj zoti Mitri do t'i shpjegojë arsyet dhe motivet pse zgjodhi të vendorzoj. Un kam bërë një filmim të tij në momentin që u vendorzua tek pas një sinjalizimi që kam patur nga zyrtarët të policisë së Tiranës, por sot ka mundësinë të na bindi gjithë secilit nga ne që çfarë roli ka patur ose është i fajshëm ose jo, është i pafajshëm ose jo. Pra, po ku mund të keqën strehë arratisë së tij? Në Shqipëri apo jashtë? E kam pyetur në fakt avokatin, nuk ka marrë një përgjigje, por mendoj